conferenza è par e pesas tablo artistit popolit Guri Madhi. Kjo tablo është realizuar në vitin 1972, është vaj në kanavac, është një vepër tepër interesante që vjen në këtë ekspozit, sepse prezanton figurën e Enver Hoxhës në qendër të fshatarëve, në qendër të popullit. Enver Hoxha me këtë gestikolimin, me hapjen e krave, me këtë fytyrë të relaksuar, të sigurt, të themi në mes të kësaj tabloje, në mes të këtij kompozimi me fshatarët, me partizanët, dhe gjithë vëmendja, pra gjithë vëmendja e tablos përqendrohet, të themi, dhe në sensin koloristik dhe në temperaturën e dritës, pra drita kryesore është tek figura e liderit, pra te figura e komandantit. Pra në këtë rast është Enver Hoxha dhe Bab Myslymi. Guri Madhi, autori i veprës, është artisti i popullit. Pra, artisti i popullit është titulli më i lartë që jepte shteti shqiptar në mënyrë zyrtare, pra në mënyrë shumë protokollare dhe me një përgjegjësi shumë të madhe, disa prej artistëve të historisë së artit shqiptar. Dhe një në më të rëndësishmit është mjeshtri i madh i pikturës Guri Madhi, që është konsideruar piktori, pra piktori i popullit. Dhe do thoje që është artist më i rëndësishëm në këtë ekspozitë, pra në muzeumin Pera. Sigurisht që dhe artistët e tjerë kanë rëndësinë e tyre për veprat e tyre, për historinë e tyre, por Guri Madhi ngele të themi një ikon, pra është në majën e pikturës shqiptare. Kjo është një tablo e rëndësishme për ngjarjen e kohës, sepse konferenca e parë pezës e vitit 1942 është shumë domethënëse për luftën nacionale si trimtare, kështu që është domethënëse dhe për historinë e popullit shqiptar të asaj periudhe, pra gjatë luftës së dytë botërore. Dhe artisti Guri Madhi, siç edhe e lartë përmenda, e ka sjell në këtë tablo të mrekullueshme. E mrekullueshme për stilin, për mënyrën kompozicionale, për trajtimin koloristik, për përmbajtjen, për gjithçka, kështu që është një vepër vërtet tepër interesante.